Mirë mbrëma të gjithëve. Pas një dite të tensionuar me ngjarjet në veri të Kosovës, po kthehem në emisionet tona të rregullta. Emisioni Subvencion sonte do të trajtojë çështjen e të ashtu quajturit skandal me produktet e mishit në Kosovë. Për këtë temë kena ftuar kryeshefin e Agjencisë së Vetërimit dhe Ushqimit të Kosovës, zotin Valdet Gjinovci, mirë mbrëma. Kryetari i Aleancës Kosovare të Biznesit Ajin Shahini, mirë mbrëma, zoti Shahini. Zoti Riad Morina, profesion kompaninë Buçuku, prodhues dhe përpunues të produkteve të mishit nga Peja, mirë mbrëma. Dhe zoti Fatus Islami, profesion kompaninë ndërmjet në qendrave tregtare të Kosovo, mirë mbrëma. Po fillojmë ju zoti Gjinovci, është bërë një lajm jashtëzakonisht qetësues çështja e konsumit dhe shitjes së produkteve të mishit. Çka po ndodh realisht në këtë sektor? Faleminderit. Në radhë pas shfrytëzoj rastin të përshëndes të gjithë konsumatorët qytetarët e Republikës Kosovës. Tema dhe debati e cila është ngritur ditëve të fundit ka qenë një temë, domethënë, apo një ngjarje e cila ka ndodhur në vitin 2016, ku Kosova gjatë procesit të importit në këtë rast, inspektorët e agjencisë kanë qenë ata të cilët kanë hasur në një sasi mishi nga prodhuesi belg me afat të kaluar, domethënë rasti i parë flas në vitin 2016 që ka qenë në vitin 2004 produkti si i tillë, dhe rasti i dytë ka qenë në vitin 2017 prapë nga Belgjika, që ka qenë produkti i mishit me afat të skaduar. Për shërim të opinionit publik, konsumatorëve dhe qytetarëve, për arsye se debati që është ngritur, dua të siguroj të gjithë ata që produkti si i tillë është agjësuar dhe nuk është lejuar që të konsumohet nga ana e konsumatorëve dhe qytetarëve të vendit, të mos krijohen huti dhe keqkuptime. Ngjarja si e tillë dhe rasti si i tillë është bërë mediatik, është bërë publik përmes media pamore të shkruara dhe elektronike, jo përmes rrjeteve sociale, po përmes mjeteve elektronike, dhe informacioni është plasuar te qytetarët qysh në vitin 2016 rasti i parë dhe në vitin 2017 rasti i dytë. Dhe Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë vazhdon aktivitetin e saj ditor në kryerjen e detyra, obligimeve dhe përgjegjësive që neve ligjin e obligon. A keni arrit me adresu përgjegjësinë siç duhet, për arsye se po folni për import të mishit të skaduar. Ku bie përgjegjësia? Të doganat, të operatorët ekonomik, të shpërndarësit? A është adresuar si duhet përgjegjësia nëse ka ndodhur? Atëherë duhet të përmendi që Agjencia e Ushqimit ka adresuar problemin në rrugën e dur, ka njoftuar me kohë të gjitha institucionet e vendit, këtë rast edhe prokuroria dhe policia e vendit, të cilët janë marrë dhe janë duke marrë me rastin edhe tani. Mirë, po paraprakisht në bazë të ligjit të cilët edhe neve jemi të obliguar, kemi njoftuar autoritetin kompetent, kemi njoftuar Agjencinë Federale Belge për Sigurinë e Ushqimit, dhe kuadrët kësaj kanë dërguar dhe zyrtarin apo hetuesin e vet, i cili ka vërtetuar ngjarjen dhe rastin për rastin e parë, me komunikim edhe me rastin e dytë dhe komunikimi i fundit me autoritetet belge me 5 mars të këtij viti, konfirmon atë apo rekonfirmon atë që neve kemi deklaruar. Mirë, po janë të njoftuar të gjitha institucionet dhe hallkat shtetërore sa i përket ngjarjeve të cilat kanë ndodhur në vitin 2016, vitin 2017 dhe rastet janë në procesin gjyqësor. Po thoni që ajo sasi e këtyre produkteve nuk është konsumuar, nuk arrin deri te konsumatori. Për shërim të konsumatorët dhe opinionit, të gjitha ngarkesat të cilat vijnë nga importi nënshtrohen në kontrolle të detajuara, domethënë kontrollën në 100% të dokumentacionit dhe 100% të ngarkesave të cilat hyjnë. Unë e kuptoj nganjëherë edhe opinionet edhe debatet politike të cilat zhvillohen, mirë, por nuk dua të hyj në debate politike, dua të flas në gjuhë institucionale dhe terminologji praktike të cilën neve realizojmë si institucion. Dhe në këtë rast të gjitha ngarkesat i nënshtrohen kontrollit të detajuar në masën e 100%. Neve shpeshherë kemi edhe debate edhe me institucione tjera për shkak të vonesave të cilat shkaktohen në gjatë importit si pasojë e kontrollit të detajuar të produkteve apo të ngarkesave të ndryshme të cilat kanë destinacion Kosovën dhe furnizimin e tregut vendor. Faleminderit, zoti Shahini. Si shihni ju çështjen e këtyre lajmeve, për arsye se produktet ushqimore pa marrë parasysh qoftë mesh apo diçka tjetër janë shumë ndihshme në raport me opinionin publik, pasi që kanë bënë drejt për drejt me shëndetin e qytetarëve të Kosovës. Si a ka dëmtuar biznesin dhe a ka nxjerr apo jo, a ka përbërë kjo një rrezik permanent për qytetarët e Kosovës? Natyrisht se ne si Aleancë biznesit jemi duke përcjell statën edhe të prodhuesve vendor si në rand të parë, si Misioni joni dhe të importuesve si rani dytë.
më pas edhe të tregtarëve, por mbi gjitha edhe ne jemi konsumatorë të gjitha këtyre produkteve dhe secili nga këndvështrimi i vet tentojmë të japim kontributin ton për t'i parandalu këto fenomene që janë bërë disa herë dhe po këto po vazhdojnë, nuk janë hera parë. Por mbi gjitha përgjësia është institucioneve në këtë rast e avukut, është institucioneve doganore, është institucioneve të inspektorëve në treg, për të cilën duhen të jenë ma vigilent dhe duhen të japin ma shumë siguri për qytetarin, por njëkohësisht edhe me këtë siguri ofrojnë edhe konkurrencë të drejtë. Përderisa në botë ka sot shumë probleme me asgjësimin e produkteve me fatet skaduara dhe shtetet kanë fonde rezervë për të asgjësu këto, ka disa vende në Ballkan që janë bërë hambar i importit të këtyre produkteve. Ne kemi tregtar dhe importues të pandërgjegjshëm në disa raste, ku manipulojnë edhe me paketim të tyre, edhe me import të tyre, duke mashtruar edhe shtetin, duke mashtruar edhe konsumatorin, dhe vjen deri te produkti i cili është i dyshimt për konsum. Kur themi gjitha këto, ne kemi edhe import ilegal për shumë vende në Kosovë, për të cilin importohet e që është më i rrezikshëm se sa ai mish apo ai produkt që hyn në për pikat doganore. Është veriu, ta marrëm shembull, për të cilin importohet dhe nuk hyn hiç në kontroll, dhe as avuku nuk e ka nën kontrollat, as doganat. E gjitha këto, dhe më pas ka raste kur e ndryshojnë komplet paketimin e atij produkti dhe sipas një ekspertit që ne kemi në Aleancë Biznesit e që merret me konservimin e produkteve, ai thot se mishi në -40, nëse ruhet vazhdimisht, ai nuk mund të jetë për konsum që do të ketë afat më të gjatë se 3 deri në 5 vjet. Kurse rastin kur po e thot kryeshefi i vitit 2004, ta marrëm shembull, edhe ne kemi pas në treg 2016, dihet çfarë rrezikshmërie ka sjell ai edhe për shëndetin, edhe është mirë që ky rast, edhe shumë raste të tjera, të merret edhe shteti edhe agjencionet për kontroll në mënyrë që të sigurohem se çka po konsumojmë. Ne në të kaluarën edhe sot jemi duke u ballafaquar edhe me konkurrencë të padrejtë. Jemi duke ballafaquar edhe me epidemi të ndryshme, të themi në kuptimin se tek ne janë bërë disa smundje si epidemi të rëndomta, pikërisht për shkak të shumë konsumeve të cilat qytetarët me të drejtë, sepse ne si Aleancë Biznes kemi përfaqësues tonë edhe në Agjencionin e Konsumatorit, në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, dhe të ngritin çështje të ndryshme, e që ka të bëjnë edhe me konsum të produkteve të ndryshme. Për atë edhe ne si Aleancë e kemi gjithmonë atë sloganin tonë për konsum prodhim vendi, ato të cilat ne i prodhojmë në vend, ato të cilat japim garancion më shumë për ato produkte, dhe ne mendojmë që duhet ngritin kapacitetet edhe të agjencionit veterinarisë, të ushqimit, edhe të kontrollit, edhe gjitha të jenë të pamshirshëm në kontrollet e tyre, në mënyrë që të sigurohem se çka po konsumojmë, sepse nga ai ne nuk dimi kur e konsumojnë, a e konsumojnë fëmijët tonë, apo ne vetë, apo ku ta dione, dhe kjo nuk bëhet pa vedije, importuesit dhe tregtarët disa e bëjnë me vedije të cilët e kanë synim përfitimin e vet financiar. Faleminderit. Zoti Shtami,
Çka ka ndodhur me këto produkte që ka skaduar fati? A mundi më shpjegu pak a shumë pasi që ju përfaqësoni drejt për drejt një rrjet të madh tregtarët Kosovës, i cili edhe është apostrofuar si një nga rrjetet ku është gjetë ky produkt pa fat. Faleminderit, unë ndoshta pak me shpjegu çështjen e sigurisë për shkak të konsumatorëve. Domethënë mallrat të cilat importojmë na janë të prodhuara nga prodhues me renome botnore, domethënë ndër kompanitë më të forta në Evropë. Në rastin e fjalë ka ndodhur një gabim jam prononcuar sonte, domethënë edhe konsumatorët, ata inspektorë që kanë hyrë edhe kanë gjetë në Prizren, se bëhet duket se sot ka ndodhur ai rasti, kanë shku, malli ka qenë jashtë shitjes, jashtë ekspozimit. Nuk ka qenë shitje fare, kështu që është ngrit një kampanjë, themi ashtu, dhe me shumë pompozitet është të jep prej disa medjave, janë të ngrit në mënyrë pa drejt, janë të informu qytetarët ku kem pas rasten edhe javën e kaluar prej një portali vendor këtu, tjetë i paraqitur, më thonë, lajmi kryesor në plotësisht ka qenë në kundërshtim me pjesën që kanë gjetë inspektorat. Do të thonë, ju po thani në mënyrë të padrejtë, mirë, po kur kemë bëjmë me ushqimin që ju servohet konsumatorëve është një sektor mjaft i ndijshëm, pse po thoni padrejtë? A mundi më argumentuar pse është i padrejtë? Gjithsesi unë kam marrë dokumentacionin për importin e mishit, domethënë cilat faza ka lënë. Fillimisht është certifikata, cilën e ka lëshu një thertore, e cila është certifikuar në Bashkimin Evropian. Çdo shtazë është e kontrolluar veç e veç. Gjitha dokumentet i kam sjell me veti. Njështë me pa që është e pa mundën me u importu nga këto kompani malë që shpëton të një cilësie dyshimt. Neve na kanë akuzu sot që kanë thonë kompania nga Holanda ka eksportu misht prisht. Është e pa mundën, se afatin e ka pas i ka skadu me datën 25, nga Holanda me hargjerë në Kosovë, i duhe minimum 3 ditë. Më thonë, lajmet janë të bo, nuk e di për çfarë arsye, po unë jam shumë i bindën që janë të bo me një tendencë. Pse është gjetë produkti pa fat? A mundesh më na tregu? Është e natyrshme në një market ku i kiti 30.000 produkte mi dala fati në ndonjë produktit. Na bojmë agjësime me miliona euro çdo vjet. Për çka ka qenë dedikuar ai produkt? Ka qenë dedikuar për konsumatorin apo për azësim? Ajo koni ndam për azësim. Po, inspektori ka hije, ka gjetë në ambient e mbrenda, jo në shitje, në më thonë, ku koni ndam për azësim. Qysh është e shpjeguar për inspektorit, për anës kompanisë kjo çështje? Unë i kom kontaktu menaxherat në fjalë, në Prizren, do më thonë, zakonisht do të hane, merren artikujt, do më thonë, buen regjistrim për orës 9 deri në ora 10. Inspektorat janë konë aty në ora 8. Do më thonë, nuk kanë pas as mundësi me reagu në momentin e duan. Do më thonë, malli nuk ka qenë në hapësirat shitse. Em të folë për një mall që jo koni skajum në një pjesë aty ku është e parapame për mu bë azësimi. Normalisht i kem telefonatat që i kanë thirrë inspektorët për mu bë azësimin, po sot është e hone, dje ka qenë e djele, apo jo, do më thonë inspekcioni s'ka punu, dhe kjo është situata që i përket ditës së Mirë, po ju po thoni që nuk ka produkte që të cilat janë bërë publike në media nuk kanë paraqitur asnjë lloj rreziku për shëndetin publik. Ashtu po i kuptoj unë. Për arsye se nuk kanë qenë të dedikuar për konsum. Në rastin fjalë, do më thonë, nuk kanë qenë dedikuar për konsum. Thash, kanë qenë të ndara në hapësinë e veçantë ku bëhet azësimi i mallnave dhe jo vetëm mishit, por edhe mallnave tjera, të cilave s'ka ndonjë afati. Është shumë normal thash në 30.000 artikuj të mos keni artikuj të cilave ju s'ka dhënë afati. Pse ka qenë nevojshme të sensibilizohet kaq shumë opinioni në mënyrë që të paraqitet si një rrezik i lartë?
Çka kanë pas nevojë me paraqit ashtu autoritetet telekomunale? Nuk ka qenë vetëm çështje portaleve apo gazeta, po ka qenë edhe inspektor komunal aty. Që për tash aty në pyetje ka nuk po du me parashtu, ka mundet me pas gjithë farë tendenca, domethënë. Ju e dini përkatësinë politike të zotit kanë mendi këtë rast, zakonisht ai po akuzohet, në fakt ai nuk mundet me qenë në gjitha pikat, përgjes për pikat e shitjes janë menaxherët. Domethënë i kanë kontrollat e veta, i ka përgjegjësitë e veta. Ne kemi 24 pika, nuk mundet me qenë të njëjtën kohë në gjitha pikat. Unë edhe mora, domethënë këto tendenca që i thash më herët, lajmet e rrejshme që janë të i bo për shembull te kryetitulli dhe teksti nuk përmbajnë të njëjtën gjendje mbi shkrimin në brendësi. Do të mashtrimet e radhës të konsumatorëve nga RTC dhe via freshtor, ndërsa në brendësi e ki subjekti afarist ka ardhur inspektori e ka gjetë gjendjen në rregull. Domethënë lajmet janë të u bo bombastike me një tendencë. Faleminderit. Të kalojmë te kompania Buçuk, që është një kompani që merret kryesisht me prodhim dhe përpunim të mishit të freskët, apo na tregoni zoti Morina prafërsisht çu del një produkt në treg dhe si duhet të adresohet përgjegjësia edhe çu garanton ju për cilësinë e një produkti, cili do të qoftë ai mishit. Po, fillimisht kompania Buçuku punën e vet e bazon principin e blerjes së kafshëve të gjalla, qoftë prej Kosovës, qoftë prej vendeve të regionit. Do thotë ne nuk importojmë mish të përpunuar apo të ngrirë, por gjithsesi punojmë vetëm me kafshë të gjalla. Edhe procedura fillon qysh në vendin ku blihet, ku bëhet kontrolli i kafshëve, në fillim prej mjekëve të certifikuar, pastaj në hyrje në dogana avuku merr përgjegjësinë me institucione doganore ku e bëhet kontrolli, edhe në momentin ku certifikohet dhe lejohet importi, ato kafshë sillen tek ne në fabrikë, kur prap me rastin e prerjes vjen prap avuku është prezent, të paktën 5 deri 6 ditë në javë ekipa e avukut është prezent në fabrikën tonë, ku është edhe gjatë procedurave të kontrollit, prerjes, edhe pasi që bëhet therrja e lopëve, 24 orë pasi që ato vinë këtu, edhe mishi e kalon edhe një kontroll prej inspektorëve të avukut, me që rast edhe certifikohet edhe vuloset çdo mish, ku atë bëhet klasifikimi cili mish do të shitet si mish, apo cili do të jepet me tutje në përpunim të produkteve tjera. Përgjegjësia do të thotë bartet në momentin kur kompania e bën shitjen tek pika shitse, në atë moment me anë të deklaratës e cila është e vendosur në produkt, caktohet përmbajtja si edhe kushtet e ruajtjes të atij produktit. Në atë moment ne si kompani mund të japim vetëm rekomandime dhe të kërkojmë prej klientit me i pas kushtet minimale, do të thotë ku ai produkt mund të ruhet, ndërsa përgjegjësia më tutje është kalon në përgjegjësinë e shitësit, ku ne nuk e kemi atë forcë që ta detyrojmë shitësin ta ruajë apo ta hudhë apo ku ta diune, do të thotë kompania si kompani i rrin mbas kvalitetit produktit deri në momentin kur ajo vendoset në raft. Mirë po, prapë ekipi jon i shitës shkon rregullisht dhe monitoron edhe ekspozimin, afatet, edhe mënyrën qysh klienti po e trajton shitësin këtë rast, qysh po e trajton produktin tonë. Ajo ka efekt dyanshëm shkaku se një ruhet konsumatori për cilin ne kemi edhe atë thirrjen e ndërgjegjes në radhë parë, edhe dyta është edhe aspekti ku mbrohet edhe imazhi edhe i shitësit, po edhe në këtë rast i fabrikës tonë si produkt. Përgjegjësinë ju si prodhues për deklaracionin e përbërjes së produktit. Për arsye se ka disa dyshime në produktet mishi që ndrohen përbërësit. Për shembull në suzhok nuk janë përbërësit e njëjtë, përdoret mishi pulës, përdoret në raste të vërtetuara që ka manipulime të përbërësit e produkteve të mishit. Po, atë që thash edhe më herët, kompania Buçuku me traditë më shumë se 100 vite. Punon vetëm me mish të lupës. Do të thotë nuk punojmë, nuk përdorim na misha të kafshëve të tjera. Edhe në këtë rast, atë që përmendëm edhe më herët, inspektorët e avukut janë pothuajse gjithmonë aty prezent kur bëhet edhe klasifikimi, edhe prerja, edhe therrja, edhe deri në momentin kur ai mish përcaktohet për destinimin, a do të jetë mish i shitur si mish apo do të jetë si produkt i përpunuar më tutje. Do thotë ne qëndrojmë mbas të gjitha atyre deklaracioneve të cilat qëndrojnë në produkt, nga sa ajo është përgjegjësia e cila në fund edhe kontrollohet nga institucionet përkatëse edhe jepet edhe vulja për plasim treg. Mu po më duket shumë atë tepër shqetësuese. Pash një histori televizive nga një emision pikërisht në RTK, në një qytet të Kosovës, prezident po më duket,
ku pat urdhër të prokurorisë me shku edhe me kontrolu. Dhe gjatë pamjeve pamë disa pamje të pakëndshme të higjienës edhe të gjendjes së produkteve. Pse ka nevojë me ardhur deri te prokuroria kur ka 2-3 lloj inspeksionesh të cilat mundun me kontrollu në operator ekonomik. Çfarë do qoftë ai? Po, kompania jonë i ka plotësuar standardet duke u bazuar sparën në ISO 9000, ISO 14001, e cila ka të bëjë me mbajtjen e mjedisit, si edhe kemi hasapin dhe halalin. Do thotë gjithë ato parakushtet të cilat kërkohen prej institucionit përkatëse duke filluar prej objektit si objekti i cili do t'i plotësoj kushtet. Pastaj janë pajisjet e cilat do të jenë prej material të caktuar si inox, ngjajshëm. Pastaj janë procedurat të cilat ne i kemi aty për pastrimin, me dezinfektimin, dezinsektimin, dhe gjithë ato procedura që duhet t'i ketë një objekt në mënyrë që të ketë prodhimin sa më adekuat dhe konform kushteve dhe rregulloreve të cilat janë fuqi. Në momentin që produkti paketohet, prej nesh e ka trajtimin maksimal sa i përket higjienës, kontrollit kualitetit edhe të deklarimit atë që apo e qesim treg. Në momentin që shkon te klienti, pra po them, ajo pjesa tjetër i takon klientit, ku ato që përmendet ju, ne nuk mund të interferojmë apo të ndikojmë tek klienti në gjithë ato kthinat ku e mban apo ku se mban mishin që ne të i trajtojmë. Ne kemi pjesën deri tek raftet, ku në momentin ne mundem edhe me ndiku. Ekipet tonë shitjes që janë terren rregullisht i bëjnë edhe atë ndikimin pozitiv, nëse mund ta quaj ashtu, ku klientit i referojnë që shikoni produkti nuk ka qarkullim të mjaftueshëm, i ka edhe kaq ditë, ekipa jonë disa ditë para skadimit e bën zavendësimin e mallit, ku tërhiqet ai mall me anë të deklaratës me nënshkrimin edhe të shitësit, se edhe është e dyanshme, edhe shitësi duhet të lirohet nga ai mall edhe ne duhet të arsyetojmë për punë të asgjësimit, edhe të ndrohet ai mall me mall i cili është me afat me skadencë. Do të thonë nuk takon juve me fol për konkurrencën mirë, po më intereson, a është situata kaq e ndjeshme që qytetarët të frigohen nga konsumimi i produkteve të mishit? Nuk jemi ndoshta të thirrur shumë të vlerësojmë pompozitetin apo aferat të cilat mund të jenë me publikimin e këtyre lajmeve, mirë po ne po them për rajonin se ne atë çka mbulojmë, ndoshta më shumë ka shkuar me të një frikë më e madhe se sa që ndoshta është edhe situata aktuale në treg. Për rajonin të kompanisë son, ne atë që kemi plasuar përpara prapë vazhdojmë me plasu, hasim në pyetje të ndryshme, po unë po mendoj që në fund është ai konsumator i cili është përgjithësi kryesor, i cili e përcakton me anë të konsumit që jep notën produktit. Do thotë vetë konsumatori mund ta definojë që unë kur e ha këtë produkt ose këtë produkt ndjena shumë më i sigurt kur e ha, se ne kemi derën hapun edhe për të gjitha institucionet, qoftë edhe për qytetarët, sepse prapë them, i rrim pas asaj që e deklarojmë dhe që e themi. Fabrika jonë është e hapur për gjithë qytetarët, për inspektorë, për media, për opinionin e gjerë, me ardhmë e pa dhe procedurat, se është kënaqësi me e pa dhe në për çfarë procedura kalon produkti jonë. Faleminderit. Zoti Gjinovci, a ka apo jo kapaciteti AVUK-u që të kontrollojë secilin mishtor në Kosovë, edhe të përcaktoj se a janë duke përdorur mish të freskët apo mish të importuar? Për shembull, shumica e mishtorëve deklarojnë se përdorin zgjedhje të gjalla për shitjen e produkteve të mishit. Po kam pas raste kur fermerë të ndryshëm që kanë investuar, më kanë thonë se mishtorëve ju kanë ofruar zgjedhja me çmim shumë më të lirë se sa kilogramin në treg, po nuk e kanë marrë. Kështu, e para sa i përket kapacitetet të kontrollit, realisht Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë nga numri përgjithshëm i inspektorëve, prej 70 inspektorëve, ata të cilët merren me kontrollin e produkteve me origjinë shtazore, në këtë rast qoftë në import, qoftë edhe brenda, në import janë 14, domethënë inspektorë kufitar dhe 10 janë inspektorë të brendshëm. Çka do të thotë, ky është një numër i pamjaftueshëm për mbëlimin e gjithë hapësirës vendit dhe territorit vendit. Mirë po, është një problematik transferi inspektorëve nga komunat në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë. Dhe kur kemi parasysh numrin e madh të fermave në Kosovë, në numrat e kafshëve prej 280.000 krerëve gjë dhe flas, 190.000 krerë dele, 27.000 krerë dhi, 35.000 derra, 156 pulari, 1.3 milion pula, na tregon që me këtë kapacitet që neve kemi si institucion dhe si agjenci, prap edhe për kundër vështirësive arrim që të mbulojmë ato pika të kontrollit dhe të kontrollohen qoftë edhe subjektet e cilët merren me përpunimin e produkteve ushqimore, në këtë rast apo edhe operatorët e ndryshëm, dhe në fundit produktet të lejohen të përdoren për konsum nga ana konsumatorëve dhe qytetarëve të vendit. Është sfidë për agjencinë, domethënë numri i pamjaftueshëm i inspektorëve, mirë po shpresojmë që
transferi inspektorëve të realizohet në Agjencitë të Ushqimit dhe të kemi në zinxhirin si tillë të kontrolluar. Unë tani për tani edhe kur po diskutojmë tani vin nga një debat tjetër televiziv pikërisht për këtë çështje dhe çështja e cila është ngritur ditëve të fundit sa përket ushqimit përgjithësi mirë, por në veçantë produkteve të mishit, ka qenë debat edhe më herët. Nuk është një debat i ri, nuk është diçka që është zbuluar tani për tani. Edhe pra po them, industria ushqimore në përgjithësi në Kosovë ka avancuar dhe ka evoluar, ka është industri e krahasueshme me vendet e zhvilluara, është industri e krahasueshme edhe me vendet të cilat kanë një nivel apo kanë vite pavarësi edhe 100 vjeçare, mirë po mos flas edhe për vende tjera. Dhe industria ushqimore është industri e re, qoftë me ambiente, qoftë me pajisje, qoftë me staf, qoftë me personel, qoftë edhe me teknologjinë të cilën e përdor, mirë po prapë edhe nga ana e inspektorëve të agjencisë, edhe inspektorëve të komunave, realizohet kontrolli i të gjitha atyre pikave qoftë të thertorëve, mirë po edhe pikave të shitje. Është një mobilizim i përgjithshëm, të jemi realist, dhe mbi të gjitha aty ku ka edhe ku gjendet mundësitë ndryshme të manipulimeve apo veprimeve jo të duhura dhe trajtimit jo adekuat të produkteve ushqimore, do të ndërmirën veprimet konkrete. A keni bashkëpunim me inspekcionet të tjera, si inspekcionin sanitar, inspekcionin komunale, për cilat mund me kry shumë punë në përqara ndryshme komunale? A ka raportim të ndërsjellë? Raportim të ndërsjellë nuk ka, për arsye se thash, çalon rruga e komunikimit dhe mbi të gjitha derisa në ombrellën e komunave në këtë rast nuk është e lehtë edhe që ata të raportojnë. Po jo, ka aktivitete, ka koordinim të disa aktiviteteve kur kërkohet të gjitha ato, mirë, por nuk është një koordinim si thëjme ashtu i rregullt apo koordinim i cili duhet të jetë edhe në bazë të ligjit të ushqimit. Është rregull që një mishtore me ardh puna me shku prokuroria me bën njësi speciale me hinë mishtore. Në një shtet ku ka industri normale të ushqimit. Qysh mund të ndodhë kjo? Rasti fjalë të cilin juve përmendet, neve kemi alarmuar qysh në vitin 2016 dhe vitin 2017, nuk është diçka e re. Kanë qenë të njoftuar të gjitha institucionet e vendit dhe institucionet e rendit, çka do të thotë që edhe me polici janë realizuar edhe më herët inspektimet të subjektit të cilët juve po përmendni dhe mbi të gjitha, është normale kur alarmohet diçka se kur neve si institucion kërkojmë mbështetje për institucionet të rendit. Kështu që kemi një bashkëpunim, kemi një koordinim edhe me policinë e vendit, edhe në kuadër të menaxhimit integruar të kufirit, ku agjencia është si shtyllë e tretë në kuadër të këtij institucioni të rëndësishëm, shpesh realizon edhe aktivitete të kësaj natyre, sa i përket kontrollit të operatorëve të ndryshme të biznesit, edhe mbas informacioneve të cilat na vijnë në rrugë legale zyrtare, të informacionet të cilat përcjellen qoftë nga konsumatori apo edhe në forma tjera. Kështu që është një bashkëpunim derinstitucional sa i përket asaj që të ofron produkte të sigurta dhe mbi të gjitha të jetë në nivel siguria ushqimore, por edhe shëndeti publik i qytetarëve të vendit. Kështu që Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë është një agjenci komplekse, nuk e ka vetëm kontrollin e produkteve ushqimore, por përmenda edhe më herët, edhe monitorimin e procesit të smundjeve të ndryshme në fermat e vendit, monitorimin e smundjeve e kështu me radhë, kështu që kuadër të kësaj realizon edhe me praktikat veterinare të kontraktuara, do të thotë nga 100 që janë të licencura, 67 nga ato të kontraktuara arrin që ta monitoron procesin e smundjeve të kafshët në nivel vendi në të gjitha fermat veri dhe jug. Do të thotë gjithë territori i vendit mbulohet në kontroll. Profesor Shahini, ish dashur të pas çat autoritet inspektori komunal ose inspektori tjetër, një ministrie adekuate që me shqiptuni dënim edhe me konfisku një produkt, apo do të më përdor prokuroria, policia, që nuk përndohet në rregull për një treg normal? Ndëgjoj me vëmendje zotin Gjenov sikur thotë se kemi alarmuar me syri që mungesë kompetenca s'kan mujtë në marrë veprime vetë. Edhe këtu duhet institucionet shtetërore të japin më shumë. A s'kan kompetenca inspektorët komunal me konfisku malla? Nëse s'ka do në fatë dhe nuk ka higjen? Unë mendoj që kjo nuk duhet të shkojmë në prokurori, por duhet të ketë drejtë me një inspektori, ta vlerëson gjendjen me një komision dhe me një herë të mërmasa. Me shku me mërmasa. Mos të keshkuptohen vetëm diçka se në rase kur kërkohet mbështetje nga institucionet e vendit, cilat do qoftë të gjitha ato nuk duhet të marrë si alarmante. Ka raste edhe kur prokuroria bashkë me policinë, bashkë me institucionin, këtë rast agjencinë, që ka ndodhur në rastin e fundit,
kryen operacione cili duhet kryhet. Për të vërtetuar diçka që është alarmante për një shoqëni që po thoni ka avancuar industria ushqimore, me ardhmë pyetje me hy policia para mëngjesi me konfisku mall. Jo, ndëgjëm, nuk ka qenë para mëngjesi, ka qenë brenda orarit rregull ditore gjithë ato, po nuk e konsideroj si alarmante do të se ndërhyrjet mund të jenë kudo qoftë. Po pse? A ka kompetencë a ka kompetencë inspektori me konfisku mall? Inspektori jo që ka kompetencë për me konfisku mall, mirë po ka kompetencë edhe me mbyll subjektin apo operatorin e biznesit aty ku gjen pa rregullsi. Ashtu edhe që ndodh, po edhe ka ndodh për çdo ditë. Neve kemi pas aktivitete gjatë vikend për shembull, dhe 2 nga subjektet për shembull janë mbyllur fare, kështu që inspektori ka kompetencat e veta. Mirë po, për rastin për cilin po flisni, ka qenë alarmuar qysh vite më herët. Nuk është e re tani për tani, nuk është në vitin 2018, është në vitin 2017 do të thotë rasti si ti që ka ndodhur, dhe për këtë arsye është kërkuar një mobilizim edhe institucion dhe hallkave të rëndësishme, do të thotë këtë rastet të mbrojtjes së trendit, që të vërtetohet një gjendje faktike prezenca të inspektorëve. Kështu që është një koordinim interinstitucional. Mos ta marrim se diçka të keqe, se për arsye se prapë them, industria ushqimore, përgjithësi në Kosovë është industri e cila ka avancuar, është industri e cila e bën edhe importet, i bën konkurrencë. Fal ofrimit të produkteve vendore të cilat ofrohen për tryezat tona familjare. Edhe mbi gjitha, neve edhe si zyrtar institucional, mirë po gjithë jemi konsumator të këtyre produkteve. Nuk furnizohemi nga rrjetet e veçanta apo nga vijat e veçanta të prodhimit të produkteve të ndryshme ushqimore, qoftë ato të cilat vijnë nga jashtë, qoftë ato të cilat prodhohen nga ana e prodhuesve vendor. Ju keni parë edhe kampanjat të cilat janë zhvilluar për shkak të prodhimit të qumshtit. Me mbështetjen e faktorëve të rëndësishëm, në këtë rast, me mbështetjen e USAID-it, Ministrisë së Bujqësisë, Pilltarisë dhe Zhvillimit Rural, edhe Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë, është zhvilluar kampanja për përdorimin e qumshtit të pastorizuar, çka do të thotë, për herë të parë pas shumë vite, vitin e kaluar nuk ka pasur problem me qumshtin dhe prodhimin e qumshtit sa i përket plasimit të prodhimeve vendore për konsumatorët dhe qytetarët e vendit në përgjithësi. Nuk jemi duke u keq kuptuar, por jemi duke kajt një hall të përbashkët që nga konkurenca jo drejt po vujnë prodhuesit vendor. Dhe për neve, si Aleancë, prodhues vendor është rasti e kompanisë që po flet, që e blen mishin e freskët, e blen kafshën, e përpunon vetë dhe qëtë në treg. Dhe ky është i atakuar drejt për drejtin nga importuesit, të cilët disa janë të pandërgjegjshëm dhe tham. Nuk është i vetmi ky prodhues që ka këto probleme, kanë shumë. Ky nuk po ankohet. Ky nuk po ankohet, po ka shumë probleme për të cilat vijnë kryesisht nga importuesit. Dhe këta importues janë qoftë mishit industrial, për të cilën ai nuk uzon asesi të qlitet si mish i freskët, dhe ka raste kur kjo po ndodh, dhe kjo e rrezikon edhe prodhuesin këtë rast të mishit të freskët, dhe mishi i freskët dihet se ai nuk mund të jetë i ngrirë, po ai është mish i freskët. Prandaj është tepër e rëndësishme kjo të diskutohet se në për shumë pikat shitjes reklamohet se është mish i freskët, kurse ai është mish i importuar. Kurse nëse shkon dhe i futesh në dokumentacion se a ka importuar mish të freskët, ne e shohim që s'ka importuar mish të freskët. Dhe kjo duhet të trajtohet kjo temë. Në anën tjetër, nga ai mish për të cilin ne po flasim, nëse marrim që 1 kilogram mish i gjallë që thuhet në gjuhën popullore, është rreth 2,30 cent, mu ble, ai është rreth 50% që mund të bëhet mish me ashtë. Kurse mishi që ne e gjejmë në aksionet të ndryshme, shitet 4 euro, shitet 3 euro gjysmë mish i freskët. Dhe lind pyetja çka është ta mish? Kjo neve na lën të dyshojmë se nuk është diçka në rregull. Dhe ne kemi ta marrim shembull nga mishi me të cilin ne më shumë të jemi të rrezikuar. Mendoj është mishi që përpunohet në sugjuk. Sugjuk industrial 99 cent. Si është e mundshme kjo? Kem sallama të ndryshme, vishlë të ndryshme, kem konzerva, pashteta të ndryshme. Dhe ne mendojmë që këto duhet edhe inspektorët, edhe
Agjensioni i kontrollit të ushqimit. Të gjithë të jenë më vigjilent të shikojnë se çka po ndodh. Ju po thoni që edhe çmimi mund me qenë si referencë për kualitetin e produktit. Normal, sepse ne e dimi sa është 1 kilogram mish me të cilin importohet. Ne dimi sa kushton një mish i freskët për të cilin importohet një kafsh nga vende të ndryshme. Ne kemi pas raste që të vizitojmë disa fabrika në Kosovë të mishit të freskët. Dhe ata kanë problem që një kilë sugjuk të shesin në 4 euro, 5 euro. Kurse ne kemi sot në shitje në 100 vende të ndryshme ku s'kemi sugjuk ka 99 cente, një erë gjysë, 2 erë ka shumë bile. Kjo është duhet të kemi kujdes se çka po ndodh. Anën tjetër kemi import ose ndrrim i paketimit. Edhe tek mishi i pulës, edhe tek mishet e ndryshme. Qysh ndrrim i paketimit? Tregoni këtyre ta vetërim të ushqimit. Nuk është i panjohur ky fenomen, që bëhet ndrrimi i paketimit. Dhe në gjatë shitjes thotë se ju e merrni dhe nëse nuk mund të shis ne e marrim mbrapa. Dhe çka bëhet aty mbrapa? Ai e merr mbrapa dhe ja ndryshon paketimin. Dhe prap e kthen se ai është i ngritë. Dhe kjo mekanizmi për një kontroll të tillë, unë mendoj që është tepër i vështirë. Këtu është më tepër. Megjithatë është një parakuzë bageron zoti Shajni. Megjithatë është e vërtetë. Kjo është e vërtetë dhe komplet argumente. Dhe kjo është tepër shqetësuese. Mirë, po duhet ndërprej për me vazhdu të një përfaqësuesi në rrjetet më tregtare na tregu a është e mundshme, a nuk është e mundshme, edhe me dalë te kualiteti i çmimit, a është çmimi si referencë për cilësinë e këtyre produkteve? Me siguri gjithmonë është çmimi referencë për cilësinë, po kur po përmendet mishi i freskët. Mish të freskët na importojmë. Pa marrë parasysh mundesh me importu edhe gjallë, me qunë therje, kam edhe raste kur importojmë, edhe na importojmë. Po manipulohet në këtë çështje. Zoti Shajni përmend si raste që mund më manipulu. Me thonë është i freskët ose është i freskët. Nuk mundesh nuk ka logjika ajo punë mu bë. Ose është i freskët ose është i ngrirë. Domethënë mundet me qenë i freskët importuar. Çka nuk kupton i freskët importuar, që nuk është i ngrirë, apo? Është i therrur në një vend tjetër për shembull. Edhe ka fatën e qëndrueshmërisë. 14 ditë. 14 ditë. Maksimumi ish i freskët ndoshta zoti Gjinovci mund të na ndihmon këtu më së miri për shkak se është, por mishi i freskët nuk e besoj që mund të jetë 14 ditë të jetë i freskët një mish. Është pak problem, po më duket. Po megjithatë do të shikojmë në dokumentat prej Bashkimit Evropian të lëshume. Mos të ndërprejmë patosën se është prej Bashkimit Evropian të lëshume para vetit i kam. Gjithmonë varet prej vendit ku mohet dhe ku ruhet. Nëse ai është ruhet dhe nuk lëviz shumë ai mund të ruhet, por nëse që kemi ne probleme, nalet rryma, që kemi ne probleme të ndryshme, është vështirë të mbahet një mish i freskët 14 ditë. Këtu thuhet, domethënë në temperaturë. Normal që thuhen dokumenta. Thuhet në dokumenta, domethënë data e therrjes, në çfarë temperature do të më mbajt, jem ty fol, pra po them për kompaninë më të madhe në Evropë, që ju shesin krejt Evropës, domethënë mish të viçit. Ne jemi të fol për gjendjen në Kosovë, jo në Evropë çapo ndodh. Po. Dhe kjo gjendja në Kosovë, ne e kemi pa këto ditë nuk ka qenë mirë me mish. Dhe e shohim për çdo ditë. Dhe kene nuk për referohem vetëm një furnitori apo një shitësi. Po fal, kush e ka zbulu qatë mish? Që i ka kalua fati atje? Me siguri që ku janë këta njerëz që kanë zbulu. Normal e kanë kry punën. Kanë kry punën që duhet. Jo, këta e kanë zbulu dhe mirë që kanë zbulu. Veshte, nuk e shpjegot në fund duket Fatosa, po na shpjegon edhe si procedurë. Pak pare, zoti Shajini tha që mishi i freskët dhe mishi i importuar. Domethënë i freskët prapë po kthen atë që është i therrur në vendin e therrjes me vend origjinës me norma evropiane, domethënë Agjensioni i Veterinës nuk të lëshon certifikat në qoftë se territoria nuk është e certifikuar nga Unioni Evropian. Do duhet me pas numrin. Në qoftë se s'është e certifikuar, atëherë nuk ki drejt me importu prej asaj territori. Domethënë vetë mishi i njëjtë, i cili shitet në Holandë, në Gjermani, në Suedi, në Itali, është i njëjti mish që janë të konsumatorët tonë.
Po flas për jetin tonë të ashtu. Çështja e paketimit, çështja e paketimit duke shpjeguar. Nëse ne e importojmë një misht freskët dhe ashtu që shtot 14 ditë, dhe më herët thashë 3 ditë duhen në rrugë, atëherë përshkurtohet afati i këtij mishi. Dhe masi kalon që afat çu shtihet ai mish. Dhe konsumohet si freskë dhe si konsumohet. Duhet me azgjësu? Jo, nuk azgjësohet, me siguri. Kjo nuk azgjësohet sepse nuk e besoj që azgjësohet. Unë besoj. Kishte me qenë mirë më azgjësue, po nuk e di azgjësohet. Jo 100 dokumenta i ka me veti prap të azgjësimin që kena bot mollë. Mos e merr përgjegjësinë për veti. Jo, unë po do të fol për vetë. Ne jemi të folë parime për të gjitha shqetësimet që ne si konsumator, si qytetar, si biznese, na themi se na gjithë këtu që jemi blejmë me shtetia, po te aja, po dikon tjetër. Kjo është aja. Ne nuk po flasim për një rast, po flasim parim. Të vetja, do më thonë ato që ju japi fëmijëve të mi që ato njëjtin mish e shesim edhe në rjetin tonë. Ato t'jash i bindum. A zësot apo ja i produkt mas 14 ditë? Në qofë se i del afati, a zësot, unë i kom 100 dokumenta ku ju dëshmoj, po thamë bini €1 milion. Si është e mëshme 99 cent me dalë në kilogram së gjokë? Kjo është ma shumë çështje kualitetit. Si është e mëshme, janë dy ekspertë të mishit të dhe kemë shefin agjension të ashtë më shumë. Nuk lidhë shumë me sigurinë, ma shumë është çështje kualitetit. Si nuk lidhë me sigurinë? Shka ka këtu 99 cent? Veç të shpjegojmë çështjen e paketimit, se zoti Shahini tha jam sigurt që mund mundru paketimi. Mund mundru apo jo paketimi i produkteve. A ka falsifikim të paketimit? Unë më fol veç për jetin tonë, për jetë të tjera jo me siguri, domethënë te na nuk ndodh, askush ka ndodh. Më thonë me ndru paketimet, po ndoshtë të tjerë nuk e di pikaj t'i ka informatat të të Shahini. Vetëm të qaraj një gjënë se cilat për produkte ka specifikat e veta trujtës, kushtet cilat i kërkan. Edhe kushtet çdo gjë i respekton, kuptohet edhe prodhuesi, edhe importuesi, edhe përpunuesi. Ta ajo që thotë paketimi, ripaketimi edhe paketimi produkteve ushqimore do thotë është edhe çështje që rregullohet. Mirë, po aty ku ka informacion të thotë për produkte të cilat ripaketohen e ban ke shtrejtime ndryshme për shembull, zgjatje të afateve sale. Neve edhe kontrollet kur i bëjmë me gjitha kur hasin pa rregullsi tina, ato produkte gjitha edhe konfiskohen. Mirë, po nëse keni bërim të informacionit, deklaroni edhe le të prezantohen raste pa pardon që thunë se ne kena pasur konferencë për media për këtë çështje dhe ku kemi prezantuar të kaluarën një ser asortimentesh me produkte me afate të skaduara dhe kemi treguar se ku janë produkte me afate të skaduara për çdo të hasë dhe ku janë ku ndrohen afatet. Sepse janë për produkte të skaduara për çdo të kemi informacione të cilat vijnë edhe nga ana qytetare dhe përmes linjës telefonike ndërmjet pika shitje, se kupton se edhe vetë ata gjatë procesit blerjes në farformë dhe vetë qytetarët janë vedisu. Asnjëri nuk e merr për me fut shportin e tij produkti i cili është me afat të skaduar. Mirë po, të gjithë operatorët e biznesit, pa pardon, kushdo qoftë ata, thash, prapë e ritheksoj, do ta kenë mbështetje institucionale brenda kornizës, institucionale ligjore, mi atë që duhet respektu karshi produkte, mirë po mbi të gjitha mbrojtjes së shëndetit publik flas, do të jemë të pakursyeshëm ndaj veprimeve të cilat janë kundërshtim edhe me parimin e kujdesit, parimin e mbrojtjes dhe parimin e transparencës për konsumatorët dhe qytetarët e vendit. Kështu që është një mobilizim i përgjithshëm. Jem të folë për një kohë reale, është një mobilizim i përgjithshëm, edhe institucioneve qendrore, edhe institucioneve të rendit, edhe institucioneve nga komunat e vendit, dhe ky aktivitet ku me vazhdu, jo vetëm ditëve në vijim, mirë po edhe mujve në vijim sa i përket produkteve ushqimore të cilat do të ofrohen konsumatorëve dhe qytetarëve të vendit. Nuk duhet bëjmë reklam apo antireklam ndaj cilit do qoftaj, por neve si institucion do ta kryjmë detyrën tonë institucionale, ajo e cila jem të obliguar të respektojë dhe mbi të gjitha të ofrojnë produkte të sigurta për konsumatorët dhe qytetarët e vendit. Kalojmë te zoti Morina pak te çështja e kualitetit edhe çmimeve si referencë për kualitetin e produkteve të mishit. A mund të marr apo jo si referencë çmimi kur bëjmë me përbërësit e një produkti? Po, gjithsesi për klientin çmimi e përcakton edhe çka po blen. Do të thotë, është ajo fjala vjetër popullore çka pritet për këtë çmim. Po ne
në fabrikën tonë, atë që për thuni ju, nuk kemi mujt kur me dalë ndër 5 euro me 1 kilogram për shembull sugjuk. Recepturat cilat ne i përdorim gjithsesi nuk na lejojnë, do thot me dalë në ndërat çmim. 99 centa. Sepse metodat apo recepturat ata që i përdorin, ne nuk mund, se nuk jam njës të shtaj çfarë receptura përdorin se çka qesin, po definitivisht atë ne çka përdorim nuk mundemi me dalë me çmim ndër 5 euro. Sepse ne klasifikohem si sugjuk me receptur që quhet sugjuk shtëpiak. Nuk kemi sugjuk industrial, i kemi disa lloje të cilat janë kategori ma premium se tjetra, do të thotë ka dhe me çmim edhe më shumë se 5 euro. Po gjithsesi, kjo referenca që flet çfarë çmimi është e lidhur direkt edhe me konsumin i cili ka të bëjë me konsum më të gjerë, ku atrakcion bëhet çmimi. Super çmim ku ta dione. Ndërsa ne kemi një princip tjetër të punës ku ne kemi qef kualiteti me arsyetuar dhe çmimin. Do të thotë kur ne kemi një çmim 5 euro, i rrim mbas me kualitet. Se tash gjithkush e din kur blen 5 euro, 6 euro, ose 10 euro, ose 2 euro, e din çka na do të shtëpia. Ato që folim më herët për afatin 2 javort mishit freska ndaj këtej. Ka shumë këtu problematika se ne për atë arsye e blejmë kafshën e gjallë për mi ik 3-4 ditë procedura doganore, transporti, gjëra e tjera. Ne pas 24 orë që duhet thirrja lopës mishi është në pikat shitse. Do të thotë kjo është një përparësi edhe për neve si prodhues, por përparësi edhe për shitsin, edhe më shumë ti përfiton nga kjo situatë konsumatori. Tash ne duhet me mendu që ai cikli 14 ditë ai veç përfundon. Po tash 3-4 ditë derisa shkon te pika shitse. 3-4 ditë des shitit, 3-4 ditë mundet me qëndru në frigoriferin e konsumatorit, do të procedura kohore e atij produktit kalon. Për atë arsye ne gjithmonë kemi mendu që me pru kafshën e gjallë, mas 24 orë mu plasu në treg, që sa ma shpejt konsumatori me konsumu për brenda atyre konturave, për derisa është ende i freskët. A ka po jo kapacitetet mjaftueshme në Kosovë në mënyrë që në pjesë të tregut bëlem mu mbulu pe kafshëve të gjallë? Apo jeni të orientuar në import? Prej mungesës që Kosova nuk po mundet me plotësu kapacitetet ose kërkesat e tregut, ne jemi të obliguar me marrë prej rajonit. Po ka rritje çdo vit. Ka rritje graduale të fermerëve dhe fermave të cilat neve. Ka vend për treg, për investime në këtë sektor? Po gjithsesi. Ka vend, po edhe ne po du me cek që për shembull fabrika jone ka një fermë të vetën e cila është para therrjes. Do të thotë ne kemi kapacitet deri 100 lop ku ne jemi të obliguar të akumulojmë kafshë në mënyrë që të paktën për sezon të jemi të furnizuar me kafshë. Faleminderit shumë. Shkurt të shajini se këtë studio janë lajme të orën 23 do të më liru vendin se e kishim vazhdu. Po. Deshta janë të rinovuar ata në pjesën tjetër edhe do të më përfundu më shpejt. Mirë. Deshta të them se shumë importues ofrojnë mesh të gjitha furrave direktoreve të ndryshme me një çmim 2 euro, 2 euro 20 dhe 2 euro 30 mishin. Lidh pyetja ka çfarë mish është kjo? Ne kemi disa prodhues që ditë më herët isha në një prodhues në Gjilan, Malësia, kishte investuar 3 milion euro në fabrikën e vet dhe ishte në gjendje shumë të rëndë sepse nuk mund të shitke mish të freskët. Kurse në Gjilan u shitte mishi tjetër importua me 2 euro gjys, 2 euro 35. Kjo është një shqetësim. Apo stafi është të prit në anën tjetër më realizuar. Unë dua të them se importuesit duhet ta kenë vetdijen që mos të importojnë produkte të cilat e rrezikojnë shëndetin e njeriut. Faleminderit shumë zoti Gjinovci. Kjo është një temë shumë e ndjeshme, kjo që po e trajtojmë ne, po është shumë e ndjeshme ngjarjet që kanë ndodhur në veri, edhe shikuesit tonë presin informacione të reja se çfarë duhet ndodhur. Faleminderit shumë për treguar shumë mirë, është treguar shteti ka treguar sa fuqinë vet. Faleminderit për pjesëmarrje, për komente edhe për kohën që ne rezervuar për subvencion. Po shpresojmë që nuk kena më ndoq kësaj teme, dhe kena më trajtuar herave të tjera me reportazhe nga terreni në mënyrë që të gjithë të avon kontributin e tonë për një ushqim të shëndetshëm, duke kontribuar gjithë herë për konsumatorët. Faleminderit shumë. Mirupafshim.